Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. Ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 18. 89 vjet më parë, në tokën e Brindizit, 150 kilometra në jug perëndim të Durrësit, lindi i madhi i skenave shqiptare Nikolin Gjoja. Pikërisht për të diskutuar mbi këtë figurë emblematike dhe pse jo pak të vlerësuar të artit dursak dhe jo vetëm, kam të ftuar dy miqë të tij, dy bashkëpunëtorë të ditë të ngushtë dhe dy intelektual të spikatur të Durrësit. Ata janë zotërinë Gjergj Vlashi, artisti popullit, regjisor, shkrimtar, përkthyes, një figurë shumë dimensionale, dhe zoti Haxhi Rama, regjisor dhe dramaturg mjaft i njohur. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 18. Mirë se jeni. Të doja ta nisja me ju, zoti Vlashi. Çfarë profesion për ju figura Nikolin Gjojës? E thënë fjalë të thjeshta ose të shkurtra, është një figurë pa diskutim, aktori më i mirë që ka nxjerrë teatri i Durrësit. Besoj se për këtë jemi gjithë dakord, besoj edhe plotësisht. Një figurë e madhe. Unë e kuptoj që kjo fjala e madhe është tepruj çike edhe për gjëra të tjera, domethënë një gjë e vogël edhe i thon filani i madh. Por Nikolini ishte vërtet i madh, aktor i madh i shquar, që ka ndëruar jo vetëm teatrin edhe qytetin e Durrësit, po unë mendoj që ka ndëruar gjithë artin shqiptar. Edhe këtë e ka bërë me kontributin e tij të madh në teatr, po e ka bërë edhe me kontributin e tij jo më të vogël edhe në skenë. Pra është një aktor edhe ai shumë dimensional. Vlerësimi i tij është pjesërisht i drejtë, pjesërisht i mangët, themi drejtën, sepse përveç një sale në Pallatin e Kulturës, Odeoni me emrin e ti, pak gjëra, unë nuk di për shembull rruga Nikolin Gjoja ku është, në qofë se është do jetë e mshefur diku që nuk bjenë sy, që unë nuk e di të jetë. Sigurisht ati tituj të merituar i ka pas se ka qenë dhe artisti popullit edhe me konsiderat nga pikpamja sidomos nga spektatorët, a ishe i njohur gjithë Shqipërinë, edhe i vlerësuar gjithëherësh. Ka shkëlqy në teatrën, komedi të Gogolit, ka shkëlqy në estrat, unë pas të nderin edhe kom punu me Nikolinin, a i ka vend edhe shfaqe estrade të mira, edhe unë kom përfitu nga ato vendet në skenë të Nikolinit. Pra ishë një figur me shumë kontribute për artin dursak edhe me gjerë. Zotir Rama, a mbani me në takimin e parë me Nikolinin dhe cila është për shtypja? Atyre ditëve të para që unë njohët me të? Me Nikolinin e kam njohët fillimisht duke qenë në pozitët e spektatorit, se unë jam diferencum do me moshë. Pastaj kur erdhen në teatr, ma i men shumë mirë. Kur erdhen në teatr, unë kur më është aprovu e drejta studimit për shkollën e lartë për aktor, gjë fjalia parë që kam thënë ka qenë kjo: sa mirë do hynë teatrë pa biletë, do hynë sa herë do. Kështu që ashtë vajtja ime në teatrë, ardhe në teatrë në Durrësit, ishte një fat i jashtëzakonshëm, do më thënë. Pas taj, këj fat lidhësh me faktin që kisha të bëjshë me njerës që kisha me gjithmenë, që ju admiru gjithkohës, që kur ishte i ri, u kam qenë student, her pasere, jo në gjë madhe, po kishim këshu aktivitetet ndryshme artistike, me këto i përnonim, do me Gjorgjin jam. Në qofë se ka njëri që du të shesi men me pedagogën e vetë, këj pedagogë është Gjergj Vlashi për mundon, që i vogël, që i fëmi, që kur kam qenë pioner, kam pas regjizor Gjergj Vlashi. Kështë që ajo konsiderata ime, admirimi për njerëzit e teatrit ishte i hershëm, dhe fati që unë qëllova aty në teatr. Kur erdhën në teatr, ishte, nuk e disi si më duket se verë Likmeta kaloi inspektor skene, dhe ishte një shfaqje e Nikolinit. Dhe rolit e në vejë do t'i zëvënsojshë, me që zdo të lunë të më aji. Edhe ishte regjizor Nikolini, kam përnu me Nikolinin ditë dhe para që rëdhën teatrë. Më futi më dha rolit e ati të verë Likmetës, kontakt. Pastaj me kohë, gjatë gjithkohës unë kam pasur fatin që të kem një këshu. Historisht shumë bukur me Nikolinin, kuptimi që nga një nxënës i Nikolinit, erdhë puna që me kohë u zgjodha nga kolektivi regjizor edhe u bërë regjizori Nikolinit. Edhe kjo është ajo nga to mrekullitë e mia me Nikolinin, se sa herë hysha në studio ai qosh në kam, ishte nga të vetmit aktor që qosh në kam, i thoshë, Nikolin, më vite siringjerisht, më vite shumë keq, e shumë zor, që ai qosh në kam. E thoshë, Nikolin, të lutem,
Mos u ças në vjezor. Jo, thos të shohim ty, çohem karrikës së regjisorit. Hyn regjisori çon ka. Ishte ajo disiplina e punës, profesionalizmi, domun tamam i aktorëve të saj kohë dhe të gjithmonë gjë. Unë dështoja diçka që ose Leon Haxhi që të kthehemi pak në kohë. Unë kam njohë Nikolinin për herë të parë kur ai erdhi si amator. Nikolini kishte qenë partizan, kishte luajtur në teatrin partizan, edhe pas lufte u emru në bankën e Durrësit, në bankën shqiptare. Edhe një ditë në ndërsa po venim një pjesë në skenë që quheshin qofse zgabohem çështja ruse të Simonovit, më thanë që do vi një aktor i ri që do lutej një nga ato gazetarët aty. Edhe shohim një djalë rrumullak, shkurtur, zeshkan, i cili mori pjesën edhe lujti këtu. Përveç kësaj, a i filloj e mori pjesë në dy operete dhe që. Ta, Era Lirë dhe Miqësia. Era Lirë ishe një operet me lunte me një shokun e vetë kolegë që dhe i nuk jeton mos të tira Fizoli. Edhe aty këndonte, kërcente edhe interpretonte si aktore. Ishe një qift i mrekullueshëm. Foma dhe Filipi. Po, Foma dhe Filipi. Pra të mënë, kaloj nga rolit në teatr, kaloj ke opereta. Ma vonë më stërej kaloj në teatr, si qëta Haxhiu dhe Haxhiu, mund të flasim ma gjërë për këte, dhe një herësh a i vuri edhe qfaqe estrade, edhe erdi lujti dhe në estrade. Si që tha Gjiu, ishte jashtë zakonisht i kujdesshëm dhe respektonte punën edhe postet e ndryshme. Bile, unë kom punu me Nikolinin dhe të them drejten, nuk e të proj po të them, se kom thonë edhe një rast tjetër, që kur punoshe me Nikolinin se di, a ishte ai aktor dhe unë regjizor, apo ishe e kunder dhe ai regjizor dhe unë aktor, dhe unë ishin të shkrire të dyja, dhe përfitimi ishte jo vetëm reciprok, po më tepër se reciprok nga ana e jonë që kishim bënë me një figurë të shkuar artistike si që ishte Nikolini. Dhe më falë, dhe më që kohën e kemi duke të parë. Jo, kemi dhe bëllak. Me famën, me emrin e Nikolin Gjojës, unë di një dy raste shumë bugra. Në një festival të ashtë se maj mendë se i sati ishte dhe më thënë, ne shkumë me një tre shfaqe në ashtu bë festivalin në Tiranë, edhe Nikolini lutë një rol dramatik, ke njerës Mishkam, atër Gjasullën, dhe një rol komik, ke fëmit prinder edukatorë, që ishe një tit, Shpirët Somarës. Jo, bilet të dhëtëri, Shpirët Somarës ishe kjo... Po, qartë, qartë. Dhe... Bësh, ishe zakon që mas gjithon nate që bësh në të shfaqit, bësh edhe analiza e shfaqit që u dha një nate për para. Ma i menë që në thoshin për Naim Frashin ishte me buzë shumë të hollë, do më shumë kritik, i të merë shumë shumë, deklarata e Naim Frashit për dojnë e Nikolin Gjojës këtë drama, e vetë, përsa atëherë e këshumë vlerësorës, do më, e vetë me skenë e realizmi socialist në gjithë festivalin skenë e Nikolin Gjojës, e ta veç, kurse Adriatik Kaluli për ke roli atit Aristoteli, se këshu e kishtë e emrin dhe të, loja e madhe e Nikolin Gjojës. Të përnë të përsaktu me këshu të ndame veç nga gjithë festivali, kuptan, merën pjesë gjithë teatrët e Shqipërisë, që ishin shumë, edhe që kishin nga 2-3 shfaqe të herë, se këshu ishte organizuaj, aji festival, me 2-3 premjera. Kurse rastit tjetër dhe më i bukar akoma, i kësaj famës e Nikolin Gjojës, unë di këtë faktin tjetër që Nikolini me Podgolisenin, e martesës, kishe shëtit pëllhysin një Shqiprinë, kishe qëllu që kishe në dhënë shfaqe njëherë në Vlorë, dhe atje ishin ato rusët me të nëndecet. Edhe një nga ato oficerët ruski duke të kishe parë shfaqe në Vlorë. Vite më vonë, kur gjërojë është filmi Fortuna, këto shkojnë kanë shkumë duke rrugë ka qenë për të kaluënë për Odesë, dhe nga Odesë pas e kanë shkumë mos film që atje gjërojëshin të skenet e mrençme, kanë nalu aty në Odesë, Nikolini si zagonisht me i godë birë aty një lokal, kur e shef një oficer, ashtë i mendojt në Odes, me një favorë, në detë në zi, aji, po të gërisë, një për të të gërisë, ishte një nga tërë oficerët atje që kështë qenë në blonë, e matë e menë që aji ishte po të gëriseni, edhe kështë majtë aji delit, e kështë po tapë, dhe më dhe, në gërinë për që e për të qërasë, dhe më me të tilë dhe më famë, admiru se ti një ustarak i pasalimanit që e ishte Ishte figurë e jashtëzakonshme me gjithë. Edhe kam frikë se të duhet kohë që të zaventësohet.
Ai ishte me gjak shqiptar dhe italian, por ndjej krejtësisht shqiptar, apo jo zoti Rama? Po. Shqiptar, një, asnjëherë nuk e shtronte këtë problemi. Kishte lindur në Brindisi, një qytet i aftë bukur i Italisë jugut, por ndjej dorësak të gjithë jetës. Po, kjo ishte. Unë gjithë kam më fal. Qose më lejon një të vogël. Po bëj një lloj paralelizmi me Aleksandrin Mojsiun. Aleksandri kishte babain shqiptar edhe nenën italian. Nikolini kishte babain italian dhe nenën shqiptare. Megjithatë ishin të dy aktorë të vëllai padiskutim. Në festivalin e kjo bën Egjiptat që kanë atë festivalin e tyre të alternativ. Po teatrit eksperimental. Mori atë sfinksin e art, domethënë. Po. Mirushi tregon vet këtë fakt. Bashkë me Mirushin, për femnët e mori një gru, atë çmim aktoria më i mirë. Mirushi aktori më i mirë, ajo aktoria më i mirë. Dhe ajo e kishte takuar Mirushin, kishte thënë ne kemi gjë të përbashkët të dy, kishte thënë. Çfarë thon Mirushi? Ajo ishte italiane. Ndaj jemi të dy mesdhetar, pra ne tha mori të çmim. Tani mendon kam bë gjithmonë këtë krahasim vetëm time. Ajo ishte italiane, mori çmim, Mirushi ishte shqiptar, mori çmim. Po ai Nikolini që ishte me bab italian dhe me mamë shqiptare. I kishte të dyja ato vlerat e mesdheu domethënë. Po, po. Edhe ishte është vërtet vetë kjo për mendimin tim se unë nuk jam shkencëtare, nuk jam i zotit tani toj, po megjithmen Nikolini kishte një temperament i çik se ndryshe nga gjithë tjerë. Ishte një brio të mbrëmshme. Kur kapti kitarën Nikolini që nuk e di i bide as i bide shumë mirë domethënë. Po kishte një shpirt që bëhet kitarë që kush ishte rreth qark nuk mund të rritë pa gnumin Nikolin Joan. Ishte se si i bida sa kitare, si kënonte ai me kitare kur ishte në formë kuptohet gjithmonë ne. Ishte kitare. Tamam artist. Ishte me gjithmonë të elektrizuar me kështu me atë mënyrën e vet. Më më një herë, George, më fal, se vjen një plotësim njëri tjetër. Në një çfarë që përgatitim këtë KK, që e quajtur më vonë Loja e Madhe Nikolin Gjojës, ju qepën keq edhe Pandi Stilli edhe Vangel Heba, regjisor, të dy e kanë vuajtur atë çfarë. Dhe ju qepën keq Nikolin për tekstin, për këtë gjë që Nikolin parashqyrues në këtë drejtim, heste shumë ngadalë në drejtim të tekstit. Duket kam në edhe vet, ka secila aktor ka ato mënyra të vetë punës. Edhe ishte megjithmend gjithkohë në shqetësim. Në çfaqe ai hyte pak më vonë se sa ne të tjerët. Unë hysha një herë në skenë dhe dilta. Kur hysha herën e dytë, hyshe bashkë me Nikolin, do të kishte shkuar për pazar e kthehesh, kështu ishte. Ajo çfaqe. Aty ke xhepi skenës më kujtohet tash që thotë, "Më jepi çik zemër më gjithë aman se më marrën shpirtin këto dy për atë djelën me pandin." Po rrjedh ashtu ti kërkon ndihmë prej meje në vetë ti Nikolin Gjojë, dikush jeti apo jo. Dhe megjithmend, sa hynin skenë, tash për të gjithë salla ndër të rritë. Pa folë akoma në gënë, vetëm se hyni. Pastaj vazhdoi çfarë më është kërcyeshme dhe kur dori tha, më mungonte një partner në provë tha, spektator, një partner kryesor. Se ishte kështu, ishte me gjithë artist i lindur gjallëm dhe sigurisht edhe punonte shumë. E kritikonin në thojza se nuk madhe më shumë tekstet, por kishte një aftësi të veçante që duhet ta evidentojmë ne, aftësinë e improvizimit. Të mërshme. Edhe ajo është një nga karakteristikat e artit italian. Dilte nga skenari dhe ishte në bukur. Komedia artit italiane, për shembull, është e bazuar në improvizimit. Ose për edhe Nikolini del nga tekstet e bukur. Edhe Nikolini ishte i tillë, improvizonte, edhe unë më i mend mirë, gjdo që faqe, për shembull, të prefektit që ishte krye roli i ti, dy net nuk e lunte njësoj, në kuptimin e mirë të fjalës, jo në kuptimin e keq. E plotësonte, shtonte. Po ikse bosë rënë në vetë atë, si ishte problemi? Edhe gjithë aktorët, tu fillu nga Mirush Kabashi e të tjerë, rrishin më skene për të parë se çfarë do nxjerri sonte, çfarë interpretimi do të çon të bëjë. Edhe unë kam më nga. Gjë më e mrekullueshme një artist. Nga jeta ime megjithmend kam punuar shumë, kam komponuar edhe unë një kohë gjatë domon aktor, pastaj kalova regjisor. Ishte i vetmi aktor të cilin e një, të, i cili njihesh nga gjithë shokët e vet, domthonë kur lut, kur interpretohet një grin, sidomos mirë thotë Gjorgji, prefektin, të gjithë kishin anë, çfarë do bëj zonde? Çfarë do bëj zonde? Çfarë do bëj? Ishte vërtet, po më vërtet, ishte fantastik. Kjo është karakteristike komedisë italiane, pasi komedia italiane, pra, një bankë edhe shikëve genialiteti pjesërisht edhe gjatë. Para definime, gjatë anës genetike, patjetër. Më men po me kët fakt, po me kët gjë, domthonë më men kemi, unë e di që është shfaqja e parë që është regjistruar në televizion kë prefekti i jon. Po në televizion, dikush më korrigjoi tha jo ka qenë Zekthi, po Zekthi është bën natyrë, kurse në studio mrena ka qenë kapikrish prefekti, kemi shkuar për herë parë në televizion me regjistruar një shfaqje teatrale. Ato kameramanët
kishin rreth e qark, kishin gjithë shqetësuar se kishin marrë vesh se Nikolini nuk e madhe mirë mend tekstin edhe do kthesh. Dhe atëherë ishte një sistem xhirimi që duhet fillosh nga e para sken nëse bëhesh një lapsus ose një gabim. Dhe kjo do të hahet ditë tana kështu komplet. Edhe megjithmen shkum atje, fillon provat, sa fillon provat, pabap, ngjesh ajo. Merkur Brozoj ka qenë regjisor. Ai nga studio lart atë. Mjaft e stop. Po është gabim fajiva ne knejse, nuk kanë gjën kështu. Atëherë fillojmë dhe herë, fillon dhe herë, vazhdojmë trek, ndërprejmë se një vend, u që një nga do karmant. Ah, Nikodinë së problem, dhe pse, duke boni dy herë i sojë, dhe herën e parë thë ndryshë, herën e dy të thë ndryshë, Nikodinë se kemi më problem, dhe që mund të bëjmë në gabimin e tjerët, po për Nikodinë nuk këtë shfaqë. Do më thënë, aji kishë këptu për herë fillim që, si e tha një herë, se tha herën tjetër. Kishë po rolin e vetë. Improvizim. Edhe jo, improvizim. Si, nuk është defekt. Jo, nuk është defekt, absolutisht e aftësi. Jo, ma jo, Nikolini edhe tekstet kur duhesh i matë e menë mirë. Nikolini kishë një autoritet që vetëm ato lloj aktorësh mund ta bëjnë këtë gjarë për shumë. Që gjatë kohës, unë kam qënë një herë një faqe të Gjorgjit, Nikolini luti një rol me qunin e vetë Ugon edhe me Merabin, si që ishte punë shpije, kërë që qarë qunin në shkollë, kërës të qarë në këni, po ishte s'kërë që e këshin majtë që këvonë. Se tamën të grune Nikolini të kishim ne në stradë. Edhe unë me kishe qunin e bilet, ka rëzit dhe qenë faqe e parë fare Gjorgjo, se kam qenë amator, ma dhate tekst Nikolini mrapa kuindës, maja aty thëtë që kur të ngecë ma thush tekstin. Edhe erdhi një moment njecën ato, nuk po fliqin. Edhe unë vazhdimisht se Sofleri nuk thotë emrin e autorit, dhe vetëm thotë Batutën sepse aktori e kupton. Unë thoshë vazhdimisht Batutën. Për shembull, ajde nisur për shtëpi, nisur për shkollë, nisur për shkollë. Asnjë nga ato s'po reagonte. Ai më kthye më hukton. Nuk e ka mend më thaj. Po kështu, nëse kjo ishte në çfaqe, e kupton? Nuk e ka mend, dhe kanë ato nuk e di kush e ka një ajo sa ajo. Po këtë gjë, për mendimin tim, siç e kuptoj unë, e mund ta bëjë vetëm një aktor që ka një marrëdhënie të jashtëzakonshme me spektatorin, se në rregullat tonë, në lojën tonë nuk lejohen të numra. Po e bëte Nikolini. Nikolini e bëte dhe ja kanë ditë nga dy ditë, ishte një gjë jo e jashtëzakonshme për mendimin tim. Nuk është në rregull në shkollë, se si vend në lojën aktorë. Jo. Kurse Nikolini e bënte shumë bukur. Edhe duhet të ta themi deri në fund, domethënë nuk mori atë që meritonte. Nuk e mori atë që meritonte. E tham edhe në fund. Por kur nuk është vonë, mund ta marr. Po jo, e kam fjalën që aty për shembull se dihet do i arrestuan të dy djemt për një sahat i arrestuan. Apo jo. Për një sahat. I hoqën telefonin nga shtëpia, bën propozime lagja disa ato që të internohesh. Në kohën që u bo kur vdiq, nuk u bo asë një loj homajin në teatr. Kaloj e ne afer, por nuk hyrë në teatr. Nuk u majt asë një fjalim. Edhe jam i detyruar të them edhe i herë atë që e kam thonë njërë tjetër, që Nikolini kishte mbi emrin Gjoja, që italisht do të thotë gëzimi, po pat një pleqëri shumë të trishtuar. Të hidhur. Shumë të hidhur. Edhe Gjigji duhet ta marrë mend, siç e marrë mend edhe unë mirë, ai rriti ke kafja e yllit atje në fund vetëm, nga ndonjëherë nëse kishte as parë për të paguar një kafe. Zoti Rama, Durrësi është treguar mos mirënjohës, Durrësi edhe fal rrethanave historike, komunizmit, por edhe në demokraci, kjo figurë nuk është as vlerësuar shumë. Çfarë mund bëhet, pasi kur nuk është vonë, Zoti Vlashi? Ka qenë një ide. Përveç Odeonit Nikolin Gjoja që është diçka mikroskopike për të fajtë dhe në jartë. Hedhur diku një ide për një monument pranë teatrit, në Kra, një nga të dy lulishtet. Mirë, shumë mirë. Që mund të ishte një bust, një bazament normal. Për hatër të zvërtetës, do të themi që një kritik arti, Miho Gjini, po shkruan një biografi të Nikolinit, ka gati një libër, dhe me sa më thaj, vërtet për të përshëndetër kjo nisë. Shumë gjë e mirë shumë. Edhe për turbin tonë të Sidorsaki, se shkrujtëm do të një biografi të Nikolinit, po e shkru një bregdetarë, edhe shumë mirë për përmën për shajshë. Kritikë dhe një ore, është interesu, ka ardhë, ka folë, ke bizeduar bashkë, ka folë me dhe të familjes, edhe kjo është një gjë e madhe që të pakën herë kjo shpje kulturës pa i Odeoni, herë kjo libri edhe që tha Nikolini ke Gjigji për monumentin vjen gati që këtu kërë u plëtsuar që të mësë në vrasi shumë dërgjegja të pakën neve për detyrime që kemi, është e vërtet morale që kemi ndaj Nikolini meritote shumë atëm Rëgjia ju lutem të të avjojmë për sëri bisetën, por dhe të lutesha të japim tani një insert të vogël nga interpretimet virtuozet të madhit Nikolin Gjoja.
Me leje, shoqe? Urdhroni, shok. E njev gjafën? Cilin gjafë? Gjafën atë magazinjerin. A, atë magazinjerin që është një qikë shtu? Ja, aj burri atje me mustaqe është. Ja, do dhe ishëm pëll. Pa, bon, zon, hiq. Kur një gjoj zarë, qaf një orë, qaf tjetëri, unë gati. Kur mikë mushke modhe, veç e kur më tel një lëmet deri i egrë, balë për balë mi. Me lejë shoku gjafun. Në falë shoku kësi më zoni. Ashtë balë për balë e në merë rysh pare mi. Unë nuk i bo drela, se di që deri nuk thejë do të prej qafës. E në zonë në vend mas i peme. A i hiku unë t'jallash, të njënë, tërë dytën, ne hullë e lëmë shumë tokë. Me leje shoku gjafë, desha t'ju themë se... Vërë shok të lutëm, nuk shikosin në zonë. Haman. Një ashtu. E ku e lëmë ne? A ty ke... A, ke deri, pa. Masë ti, brava një, dy dera tje. Një dhe dëmët lebër, ku në deri skile. Tak dhe sa ikne. Ku në talin një dy ku njëve të bukë. Unë shoku gjafë, vinë nga ministrija. Si the di shok? Po ju preste këzyra, mos u vononi. I kam pra, se erkuj nga ministrija të shok. Qere kine me pagune? Asgje, paguim ne, paguim ne. Mirë, bra. Hajt miru pafsh. Hajt miru pafsh. Do me thënë, vini nga ministrija. Po. E, qëfar pune bëneti? Jam shofer. Shofer? Po. Cilin keni sjellë nga ministrija? Kam sjellë makineri bujësore. Makineri bujësore? Po ti the se vi nga ministrija? Po, nga ministrija bujësis. Aaaa, hajde në zyrë, shoku shofer. Pas ka erë të mirë kjo biga. Kushineri la gjestime, me dy tri fleta lavderime. E kam gatuar si pas faqës 204 sot. Kam gatuar një gjellë i dolini fajtë sot. Ma vonë, ma vonë. Shpejt, shpejt, në kushinë. Unë dhe mek nuk jam pjanet, po me raste kam qef të pi. Me raste ka shojtia, kurse ka nga shishe tia. Hajde oran, të ty e kemi halalësot. Për tëtë me sigurit i kicho do kesh marrë nëjtë ftohër të madhe. Asem, lërë mre hatë mua se nuk jam si ti që pje për dashëri në detë. Kytë kishtë e në detë në vend të zemit. Do t'i kishtë pushuar zemra fare. Nuk më bëtë mu si jam kamardare. Dupi! O, poq, më bëri laneti! Na dupi! Na dapi! Qupi! Lupi! O, dapi dupi ti, mora! O, ti qenë nga dërzi, nuk sho fare. Se që përplasë me mua, dhe me fluturuan gjusë lykët ka hunda. Kam një orë që i kërkoj dhe si gjejtot. Gjene mirë që të duka si langua. E nuk të duka bje fjalla si fjari. Se rëzik të ma kishe nëpër me qifte së trote. Nga të kemë këtu. Ti ka marrë pushin, koj ti ka marrë atë gjithet. Merit është ti. O, po, po që më pas ka gjetu. Që ka fyrë një gjamë, më qëke. Nuk e të që ti bësh. Lere, lere. Lere gjuhetim për sot dhe shkonë shpite plaka, hajt. Jo, bre, gjuhet dhe me të djatin unë. Me qithë që jam me njërash, një loja kam. E, mërë, e. Ti nuk e qëvuar mirë as me të majtin, as me djafin ku ke qenë djallë, e jo më të shti. U, shmore, unë? Ti erë, pa ku shë unë? Se mos më ke nga prorë me një tjadër? Iko, mërë. Unë të thaj, me të dy, të thaj. E, mërë, e. Na, shiko këtu. E shiko në poqe e ti latë. Cilin poqe? Jam atje në gjak në majtë shpi sotiricës. He, poqe. Shiko e kur të thaj në vend të një. He, qëlloj një. Na, më këtu. He. Ska këtu. Na. E
Shush, po bëva ki kështu. Bjerë kopën këtu. Na, hajde. Unë se hëllë tëtë. Po të mora nga prima të fashë të. Së të zemë, së më se që. Iki se për dhije për bërë rojo. Se mora të për shëroje. Se mos më futimi për të gjedhur. Hajde. Iko, si... Shëndecë, Beqo! Shëndecë, Beqo! Shëndecë, Beqo! Falem deqë! Po, po, ku shenë ju? Jemi e 37! Hajde, Beqo! Shkote, shko! Shikoj mërë tjema, se si është... Po ti si kur deshe të vijen nga unë, sënde? Kushre? Unë? Unë edhe dhe të mbush me një mos vijen një fletë rufe? Ja, sëtë të qoftë! Brigaman! Ika, unë se po më thrasin! Shko, shko, se vërtet po të thrasin! Rush Safi, he? Ti qëngë? Travëtar! Dijo këtu, kam një muhabet me ty! Ti ti unë ata muhabetet e tua! Po të mërë prama! Do të që ditesh! Po të mërë prama dhe thash! Ordër e shordër! Travëtar! Ti kjo si është punë? I ti unë ato punët e tua! Sa herë ki kam unë një punë, në një herë mëne, në patak mëne, në palt mëne! Da! Krije! Shëndet i tjali që mu këthi e shëndosh e mirë nga ushtria! A të zu! Në hasë me le! A të fa të mirë, o bëtjo! Da! A të fa Gjakë e vjallë, o bëgjë, gjakë e vjallë. Na, o bëgjë. Da, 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 da. Shëndete, gjakë e vjallë, o bëgjë. Da. O bëgjë. A ti kështë në bëgjë. Dhe, po kjo është ujë. E? Ujë. E? Fate, më shpëtë. Nëm për qëk mamë. Ure, ty të femë, nëm për qëk mamë. Rria mamë, dhe. Qësi, qëgjë. Falimderit regjia, vërtet mbreslënës këto interpretime. Zoti Rama, të doja të anisja me ju. Nikolin Gjoja ip të më shumë në rolet dramatike apo në rolet komike apo të komedis? Nikolini ishte, me gjithmen, atë zhanin e vetë kresor kishtë të natyrisht komedin. Nikolini ka disa figurat të shkëllqyshme në komedi. Që herët, Nikolin mbash do të këtë pas rreth 90 role në teatr, njëtën e vetë. Se di njëherë një rast që u vuaj o karnavarit e korsë, Nikolini u smu dhe pas ta i vunë si kusht o do lushat e Nikolajqin në karnavarit e korsë, ose nuk të ngrejmë atë rogun. Në Nikolini dhëtë, po unë kam 87 role, ma përse për 88 ka njëri më ngrejtë roga ime, se ishte kështu. Me gjitha dhe, Nikolini ka përmendimin tim, për mu, ka rolin vetë, në mrekullin e ti ka të Podgorisenin, ke Martesa Gogolit, ka prefektin, ka pastaj plot rolet të tjera. Po, po, fomë Filipin e këto, për e të kejo. Njëhone cilave pati që edhe ndërkomtare, pas dhe një detin e zi. Po, Podgorisenin e ka për mu kështë mrekullin e vetë. Po, po, që e shikoni fomë të një kërë role. Që unë, thoshe, e të kam thënë edhe diku tjetër që po të shikosh ato rol, interpretimet e Nikolinit, këtë gjitha rolet e ti ka nga i qikë për të golisën, do nësi, ka ato vlerësimet e veta, mënyrën, reagimet e gjonë. Ne kur kemi shku në shkollat herë, ma i menë pandi stilë, i shkrej, thote, shikoni që bën filanja për Nikolin Gjojen, kur do të kapi kaperin, se ka një skenë që i bjen kaperin, për mi pashtu kë bo ato kortezinë me atë kandidatën për të feju, do më thonë, do në edhe ty do më majtë kështë si kur është një zotni, dhe nga të edhe i kara kapelja, një turpi më dhe, mënyra se si e kërkon me e kap kapene, tuk e rrujt dhe këte, mardhanin me këte, është një mrekullin vete, do më që e bën vetëm një artist i lindu, nuk të jebë dhe të regjizori këte, regjizori thë kjo është situata, atë të ta marrë shë bukur me atë, po të marrë dhe kapene, pa kuptu kjo.
Nëse që bote Nikolini, ishte shëmbullore, do mënë sa që pandi shkret në eksitota vazhdimisht. Shikor se që do më thënë vlerësim, thote, shumë që bote vlerësim, si që bënë si bën Nikolin Gjoja këtë gjë, ishte nga këto mregullit e Nikolin. Shumë që unë them që Putgoriseni edhe prefekti, kurse prefekti Nikolinit me gjithë sa i vetë deklerote herë mas herë që këte e ka bësë, i thush, Mihal Popi, i pari, se me Mihal e bënë një regjizor ruse me Besim Levojën, autorin aty afrën, e këte e Nikolin e kështë pa disa herë, edhe nuk ka hiqti të bënë si të drejtën licencën e prefektit parë Mihal Popit, po ai prefekti Nikolin ishte një prefekt tjetër fare. Edhe nga këj Bert Nërnikës më vishë, shumë më me brio, më me dinamikë, me levizje, se me hari, ka qenë gjithë jetën shumë i shnoshë dhe shumë pak leviste, kështë o marë, kështë organicitet, pa diskutim, vlerat e ti, s'po merë me to. Kurse Nikolini kështë të gjëra tjera që nuk krason, dhe mëhen, për mendimin tim ishe një prefekt më komik se sa ato dy prefektet e tjerë, në bilancin e përgjithshëm, me një fjalë. Sot e vlasim për roli i Xhapeqës, edhe kjo një roli spikatur te kapitani. Por unë, ndoshta roli më i mirë i tij në kinematografi me të Xhapeqë. Ai krijon një çift me Bert Verrin, duke jo vetëm duke plotësuar njërin tjetrin, por edhe në kontrast nganjëherë me njërin tjetrin. Nikolini është ka më shumë humor, ai ka dramën e patriarkalit e kurse Nikolini është më i lirë, është më Nikolin shkurt. Një rol që i ka rezistuar kohës, pasi ka rezistuar pa disjet me shumë. Për shembull atë skenën, po themë pa themi kur flen që luve me lunë gjethje. Ose skenën tjetër në operë, në balet atje që kur dele e valerina e fillon knaqet. Domethënë, ishin gjithë këto elementa që e plotësonin edhe e çonin përpara. Prodhim i një artisti të madh e një artisti të vërtet. Për fat keq, teknika sot ose atë kohë ka qenë më pak e zhvilluar dhe shumë gjëra vdesin, jeta e aktorit në teatr është gjithmonë relative, është privilegj i vetë bashkosave. Ato që janë bashkosë dhe Nikolinit e kanë pa në skenë. Të tjerët për fat keq nuk e kanë pa shumë gjëra që i kanë humë rrugës. Zoti Rama, si ishte Nikolin Gjoja jashtë teatrit dhe jashtë filmit, në jetën e përditshme? Ishte Nikolin Gjoja. Nikolin Gjoja, tamam. Ishte Nikolin Gjoja. Dhe thjesht i dashur. Ishte, një ditë vendosëm të shkonim në kinema, me të dërupin Gjela, unë gjithmonë kam qenë i voglë në gjithë menë. Ishte fati madhë që unë shëknojshme të, po e dami ditë e menës për shkëm qojë një film. Duke kalu rrugës, ishte një kasapane aty, një dyqan kështu mishi, në lojë një gërinë, që ka tha, sa bëjnë këtë bëjnë lojë gërinë, kështu, marë një sop mishë në. Unë të thunë të të skuqën e këti, që të shkoj shtu kështu, i sa jo e gjë, mas i orë dhe të komi dhe kështë pja ime. E kështë bo gati, tavolinën, me ato mezet e bukra, me rakine, me gjënët e tjera, unë, mama ima të Korçare, bote shumë bukur këto turshit, kishin cap kokoshari për i qate, që thote një një thujt takës të atë në mjabi prapë nga to kokoshare, dikur si jetër, kena bo një tavolin, ka që të bukur, ka që të mirë, nuk e kejt dhe, një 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 dhënë ishte këshu një provokatori të mërë shumë kur pinte dhënë, po të pinte një do pishte ti se zvonë, kitarë pa tjetë, kitarë, me humor, me të përpajse, përpara, ishte i mrekullueshëm, po. Kufi i miris jetës dhe skenës ishte shumë i ngushtë kënë Nikolin. Ishte i jashtëzakonshëm, megjithvend i jashtëzakonshëm. Shumë. Ja, e prisha të kineman edhe shkum bëm një dark, një kanon një natë kështu duke pishë grakive kështu me humor me gjëfer jashtëzakonisht. A mund të vinë durrësit zoti Vlashi aktor të kalibrit tillë? Po shiko, duhet jemi çik optimist, do të themi që po nuk është lehtë. Janë disa artista, si shto dhe një kompozitor për Mozartin për këto, janë disa artisti vinë nga i henë shekull. Unë kom dyshimi që Nikolini është nga këto aktorë që është shumë zërë të zavendësosh. E gjithate, nuk duhet bëmi pesimistët, shpresojmë që do vinë dhe aktorë tjerë. Edhe të rritë kanë ku të mësojmë. E një të pyte edhe për ju, zoti Rama. Aktorë të kalibrit të tjelë, përse vinë ka qëralë? Përse nuk është gjë e kollajshme që ti jesh. Do të janë rrethana historike, jeta prej partizan në luftën e dytë botërore. Unë për veten time, po, natyrisht, rrethana shoqërore pa diskutim që janë pjesë përbërëse, po ama janë edhe këto genet që janë të determinantë, domethënë për mendimin tim, kështu është i lindur. Unë po them Nikolini nuk shquhet për një kulturë kështu çfarë.
Po kishe talent jashtëzakonshëm, një kështu ai megjithmend kur patart këtu në spaj vogël që vum një shfaqje, mundohesh të marrësh shkretin me atë dinjitetin e vet, po ato detyrat që kujtimi përdorte metodat shkollareske kështu. Po të ku dite Nikolini nga ato, vetëm se një gjë me shumë vëmendje, me shumë kujdes, sepse duhesh jo ndahesh me pjesë, me veprime, me dëshira, me kështu. Dite Nikolini, vetëm shumë kujdesh. Kur vite puna ku Nikolini ishte natyrë, ishte shumë më i ngafë se ne gjithë ne çunat që kishim marrë nga shkolla, ne gjeshim më kollaj, më bukur ne. Nikolini nuk i gjetë. Po për ti bëho pastaj, ma bukur se i bëtë Nikolini, si bëtë asë një prej nesh. Okay. Unë pëthem, skena me atë djalin në Kadriu në kishtë të skenën, ke që thaj skena, loja e vetë me skenë realiste në gjithë festivalin e Shqiptar, e Nikolini ishte skenë dramatike, ka që bukur e bëtë Nikolini atë. Ta mën dramatike, një burë plak që këshiloti një djalë që për rritë që qikë mendjo. Po disa let fliste Nikolini, po flasim shumë me zërt lart. Ka let fliste Nikolini me atë se ke ide. Po shkonte fjala deri në fund të sallës. Do mund kishte një fuqi të jashtëzakonshme e bindse se kështu impenjimi se kështu. Kjo impononte respekt të sallë dhe sallë. Loja fuqishme domosdoshmë, se s'ka ndryshe nuk bashkë me të bërtit maj. Ai fliste shumë ngadal, po ishte shumë bindës, shumë emocional. Shumë kjo ishte ajo magjia e atij domosdoshmë, me cilën e bota. Po kështu më tha një ditë një po bëshim prova familje peshkatare. Aty luti një antagonista, një shok që agent gjë, do të e komprometon këtë Selimin. Edhe Nikolini e lutet atë. Kishte një dy skena të vogla ai. Se quhen ata Genca, nuk e di se ka një personazh. Edhe unë nuk isha ditë një ditë në provë se një policë kam luajtur aty në fillim të tërë kur erdha. Ishte i vuçë faqe. Edhe unë nuk mungova në provë, më tha të nesërmen luti. Nuk ishte djem provë ti. Qa ke hum, tha, ka bëj prova i Nikolini, tha, ka bëj një mrekulli e Nikolini, i letë me goj hap gjithë ato, shok të vetë, me një zinqir, tha, me një cigaj që kishtë të përpara, të shbëtë, se të shpunoj, se të shpunoj, do në ishtë ta mën një gjë fare rrada, që thotë gjërë, jam edhe unë shumë dakord, edhe unë kam shumë frikë se do zgjaj, si që kjo kohaja, ardhja, riardhja Nikolini Gjojës. Se ka një problem, është transicionin vrasës pra artin. Edhe ashtu është. Jo, ka dhe një problem të duhet të themi, dhe më dhe në li, që Nikolini nuk ishte shkollë. Dakord. A mo kryoj një shkollë të humorit. Edhe këte më nda bëjë vetëm një artisti malë. E kam një gjuhë dhe prej dikuj tjetër, për nuk e di edhe Gjorgjës, të qësë dhe Gjorgjës sekretin, për të bëjë dhe autokriti dhe për vetën tim, edhe Gjorgjës ka pas i denë me shkojti libër për Nikolini Gjojës. Edhe mund vetë më ka shku mendja, edhe unë kështë gjithë, kam gjithë vetëm titullin e librit, dhe titullin e librit si mas meje dhe ishte Shkolla Gjoja. Kështë dhe të lojë librit? Shkolla Gjoja. Unë kam dhe një rast tjetër shumë interesant me Nikolinin, si artist dhe më dhe në kështu. Thash që nuk e lujtja të Nikolakin, e bëri, e zëvënsoj, e dubloj e i Mirushi, dhamë shfaqje disa herë, ato i përmen emra tjera dhe gjere, nuk e ngreshin rogën, sepse s'ke lujt Nikolakin, se kërnë Nikolakin në rrugës. Lujt Nikolakin, edhe vitë erdhë me ne në turne për të përgatit gjojë dhe të bëdhe. Bëm një shfaqje në lushnje me Nikolinin që e bëni për thëmën ty, me shpirt në përdham, nuk shojë mirë, pasaj prej në lushtit, shku në berat, do t'jip të Nikolini natë në parë qfaqe. Ka bëj një qfaqe, po thëmë t'i Gjoqi, fantastikë, nuk nëdhë, do t'je, është fatë me gjithën të qovështë t'jela qfaqe, me detaje, me mrekullina, u tërbun fare gjithë sala, natë e parë në berat. Sa, të nesëm në kishë rradhën për të lujtë Mirushi, e bëni Mirushi dhe i marit gjitha do detajet e Nikolinit. Të pas nesëm në lujtë Nikolinit, nuk i matë e menë atë që kështë bëhë, në parë i matë e menë gjithë Mirushi. Po një mrekulli po temë, se u shliru dhe që këdhe nga i kontraktimi, nga të rethanat, jo bëhët, jo zëbët, dhe bëni një gjithë të jashtëzakonshme. Kjo është privilegji i neve, i jetuve të që kemi pa, kemi punu, edhe kemi mësu. Është vërtet privilegj. Në vitin 1987, ky mjeshtër i madh i skenave shqiptare ndahet nga jeta. Pak minuta më parë ju pyeta për momentet e parë të njohjes me të. Tani dua të di emocionet tuaja, dhimbjet tuaja në momentet e ndarjes me të, apo më sakt, takimi i fundit me Nikolini Gjojën, cili ishte? Po e them në dy fjalë thjeshta, ne ishte nuk dilte Nikolini, ishte i bloskuar, blokuar në shtrat, edhe më e menë që ka një banonte se ka ndru shpi dhe banonte në breg, atje në breg të detit, atje cërrile, rruga cërrileve. Edhe shku më atje, them dritën, a i përpikjesh me majt vetën, me humor dhe në ditë dhe fundit tjetës. E ndjenim që ishte një humor i hilët, një humor, më leo të frehja, një humor i zi, se
Por vetëm se kishte një gjë që durimi i tij ishte i madh, edhe Nikolini e këtë e manifestonte. Nuk donte të dilte që jam i smur, jam po vdes, jam tjetër. Por ama, si të qoftë, jeta po i shkonte drejt fundit. Edhe mas aty në trishtimit që i krijoi edhe pleqëria e tij, siç e tha më lart, ka qenë një takim që kemi shku, duhet ke qenë 2-3 ditë për para se të vdiste, bëm një vizit në shpi, vite ma e menti nga Kurti, nga Tirana, për ta takuar Nikolini në shpi, edhe ne shkonim herë mas herë atje, përpijishim mes me ne djatë, sepse e dishim që kjo gjë e lollte Nikolini. Edhe një takim të fundit të shuve kam pas në shpi, kam shku me Gjelen, kam shku. Vangjeli shko të qikë më shpesh, unë më rralë, po është gati si anekdot ajo shpreja, se vazhdimisht e ishte nën kujdesin e Koçë Mojsiut dhe Benjamin Qetës. Ato shkoshin ditë për ditë, dy mjekët, bile rrezik para dita mas ide. Më të shquarin që ka pasur durë si... Dhe të dy ishë burgosur. Ishë burgosur, se këtu me këtë Nikolini dhe shqinë, dhe gjenin që ishte Nikolini, a që ishë mori e shu, se më vonë e këthyn prapë në parti, a dhanë atë triskën e partis, duke të bënë pishman që e preshtu një herë, dhe a dhanë prapë për dujnë dhe, kryqin Nikolini ishte komunist, dhe shiku ka rritë punë mërët. Dytë për njegur politik, kër atë mjekojnë në komunistin, kënë të bon të humor, edhe të humor, do të dhe si ka atë, ato ishin dy burra shumë të mirë, do dytë, special parë, të ishë këqyshëm, ato dy me gjithmenë të paharrum, ja, ato mjekët që meritojnë ato bustët atje në këtë spitali. Gjithën zëti Vlashit të persekutuar nga diktatura, por të harruar nga demokracia, kemi sot në Durrës, bojnë bustët të Tina Turnerit, Mick Jaggerit, John Lennonit, dhe shumë mirë bëhen që bëhen si janë ikona, por mos duhet këtë precedent të respektojnë figurat lokale më parë. Me sa duket, duhet marojnë njëherë këngëtarët e huj pastaj, në që ose të prokoha për, ose vendi për fjotonet. Për fati, për bëjmë e umor të hilur. Po ju, zëtë Rama, që më ndoni për... Gjorgji e bënë me shaka, po është e vërtet me gjithmen. Kush doj që t'jemi këto qytetit, doj t'i nërojë ato që ka gjerët veta për prioritetet. Lerët mirë fjetë dhe mirë gjitha. Ne shpretendojmë se do t'kapim qjelin me dorë, por ne pretendojmë që jemi një qytet 3.000 vjeqarë që ka kryu vlerat e veta. Kemi identitetin tonë. Nuk themi që dalin o burra dhe që me që mund t'hapet kjo rrugë, ato që meritojnë, për duhet bënë pa tjetër. Për janë etiketa, janë ikonat të qytetit, janë vlerat qytetit në fund funit. Nuk janë me bëllëk, duhet dim të dalojmë ato që janë mirë fillë nga ato që janë kujse. Ashtu është. Unë nuk këthem që të banë më tufët, dëmëse është edhe një tendencë për gjithshme këshu që për iben dhe tito e gjana këshu edhe që këshu jam me shumë kriterë për mendimin tim. Ka subjektivizm ose më sakt, zëri artistëve të mirë fillë të atë gjohët në Durrës sot për edhe në Shqipëri, apo është defekti tranzicionit shqiptarëve? Unë për vetën time e që të diskutushme, po nuk e përbaloj do të deshifroj këshu komplet shumë, po e është qikë për mendimin time është e qikë e deshifroj. Janë shpërndanjë që kësi thonë popullorëshë me lopadon. Do të ishin qikë më të kujdesme, se i rrisim ose ja ullim vlerën ati që ka e që e meriton me gjithmen. Do tjetë këj kujdesme. Nuk e ditë është se për shfarin loj interesës, ato jepen ishi këshu si me shumis për mendimin time. Po është një tem që me gjithmen meriton një trajtim veç mas për të në luta marë. Po ju, zoti Vlasi, që mendoni për zërin e artistve në Durrës? A dëgjohet, apo bjen veç të shurder kjo këmban? Po që të themë, unë mendoj që pjesërish të dëgjohet. Pa bërë politikë, pas 25 vite demokraci kanë e shqiverisur si nga majta si nga djatha. Po, ashtu është. Unë menoj që ma tepër duhet dëgjosh zëri artistëve, ma tepër duhet vlerësuar ato që e meritojnë vlerësuar dhe jam dakord me gjithë të mos futen dhe gjithë në një rang, dhe përnë, sigur janë bëllek o mëllë, kemi 100 artistat mëllë, nuk kemi 100 artistat mëllë, kemi 1, 2, 3 dhe pikë. Kaqë. Kështu mendoj, kemi që ma të kujdesë, të fjallë bëhet një punë selektive më e zgjellër. Me një fjallë, do mënë, e përgjithshme, në që fëse mund të përmbidhe shu, do mënë, përmendimin tim, do të këthu një qikë shumë, më shumë ftyra këte nga arti, nga kultura, në përgjithsi, se janë disa probleme përbën ka ngrenë, një bibliotekë për qytetit, një teatrë kuklë është për fëmi, që është, janë gjëra të domozdoshme,
një salë tjetër teatri, për qoftë për mbledhje për gjëra, i bin në qafë gjithë teatrit Aleksandër Mesiu për gjithë aktivitetet. Kinema, nuk ta dur si kinema. Janë 2-3 gjëra që janë me gjithmen kështu, në këtë kuptimin kështu flagrante. Letë mos punoj shumë kinema, e punë madhe, po tjetë. Gjithë me thënë, është një nevojnë, është një shumë, ajo do të marri kohën e vetë, do të ketë ciklin e vetë, shdo gjë në botë, njetë. Dikur ka pasur 2 kinema verore dhe 3 dimrore, në duhet. Sot arti I shtatë është në krizë totale, besoj. Jo, kene e shumë më shumë, është gjënafë. U tentu një herë me një kinema që nuk ishe kinema I keqe. Nga të atër vjetë dhe e mbyllën ato. Duket ato edhe nuk u favorizon, mund të favorizosh një qikë më shumë ato. Kur kinema e shikohet që nuk ka shumë gjiro, po të lijohet I qikë një taksit më vogël të vetë. Dhe të në funksionoj. Dersa të marri vetën, përse prapë disiplinohet. Bile dhe të një mod, përse. Një mod, përse është një voj. Unë kam një gjuhë që në bot, teatrot që përgjithsisht kanë përshtypjen, nuk e përballojnë dot vetë shpenzimin e vet, por që është një nevojë, një aspiratë e njerëzve qytetarëve që e duan e kërkojnë atëherë, e ndihmon shtetin shumicën në gjëra, shumë pak ka kështu, po e ndihmon edhe teatrit privat. Investon sepse në fund fundit aty do shkojë qytetarit, sa të rritë rrugëve, vërtet, shkon atje, përveç se arktohet, por edhe edukohet, bëhet njëri, kështu që është në funksion të bashkisë. Ka një diskutim të madh për sa I përket kinemas, pasi thuhet se është zëvendësuar nga televizori, nga kaseta, disje, DVD-t. Por në Italinë fqinje kinemat ekzistojnë, pra po I mbietojnë teknologjisë. Patjetër. Pra është një pretekst ky që kinemas I ka dalë koha, pasi nuk ditem kur. Herë, jo, nuk është se nuk e besoj. Mund të ketë, mund të ketë momente krize kështu të vogla, por në vazhdimsi, pra. Dikur ka vendin e vet. Dikur kemi patur shumë njerëz në rradh për të prerë një bilet tek filmi Shamikuqa, tek filmi Salambo, Helena Trojës, ju ka marrë malli për të tilla skena. Ju se njerëzit vuan në rradh për tregonin interesin e madh për artin. Për artin po, shumë po. Kështu, shumë na merr. Po, edhe ne na vijnë trokitçi në shtëpi që në orët e para të mëngjesit ndeshin bileta. Po, ka qenë. Të shtia është bërë disa shfaqe, disa janë edhe gratis edhe me zërë dhe vanë për mushet sala, ka është bela e madhe ka jërë. Me gjithë se duhet pranuar që ka disa shfaqe të funit në teatrë që kanë dalë me rezultatet me sukses, edhe ka pas edhe publik. Se publiku është gjithmonë I zgjuar dhe publiku din të dalloj të mirën nga e keqja, sukseshme nga e pas sukseshme. Me gjithë të Zoti Rama, Gjergji sa po tha që kemi dhënë edhe bileta falas, po njerëzit vinë me vështirësi, pse? Unë... Jo gjithmonë, kam një rast, do më thonë që... Po publiku është bërë skeptik për artë, në është kriza ekonomike që... Unë kam më te për kjo e dyta që thatë, është për mu, për vetën time, duket se ka një këshu një stresi që I këshu për gjithëshën, do më thonë, njerëzit nuk janë shumë, për shtypja ime, nuk janë shumë predispozuar, domethënë, do një çik janë këto teatri, shfaqje to janë gjëra luksi, domethënë, njeriu do një çik gjendje shpirtërore çik më të mirë se sa ajo që përjetojnë tash për shkak të tanjeki atë shfaqje. Është ajo që edhe shfaqjet kanë pas ato defektet e veta, është rend shpesh herë mas shfaqjeve më me pak njerëz, më me pak shpenzime, ku diun se mos më bëjnë. Mirë, po ato jo gjitha janë shumë të mira. Teatri është teatr, do shpenzu, do bë. Pra ka art, ka dhe pseudart. Pseudart. E dyta është edhe tematika përgjithsisht që do ngrejti shikës ai problem që ka qytetari atje. Sken, mos jetë thjesht një komedi për hatër të komedis për të qeshur për gjë, po ti përkedhi problemet e njerëzve që do të interesohen, të ballafaqohen, si thush, bëtë kuptimin e vetë me atë njeriu të menshëm, se që është autori, apo si që trupa e një... Ka shfaqje edhe të shfaqje të mira, themi. Është vërtet. Dhe jemi të bëhemi optimiste që dëshofim edhe të tjera dhe më të mira se këto që kemi parë. Ky grupi I tyne vajzave, djemve të ri që kanë ardhur në teatr, unë më pëlqen përgjithsisht. Janë njerëz me vullnet, talentum, me ambicie, me dëshirë. Rezultatet janë të mira. Përgjithsisht të mira. Përgjithsisht të mira. Tash jeta një teatri është vepër artistike, ka ato të mira të këqija vetë, natyrisht dëshimi nuk është vetëm një gjë që shumë bukur, dëshimi është pjesë e fitores. Po. Shumë tamam e saktë, sepse të ndihmon. Po kështu. Jemi në minutat e fundit dhe doja një mesazh tuaj apo diçka për të shtuar së fundmi.
për artin, për Nikolin Xhojën, diçka që lam pa trajtuar, që haruam ndoshta. Mendoj me gjitha që duhet shtuar këtë lloj emisionesh, duhet edhe figura tjera të nxjerrin në dritë dhe të propagandohen nga televizioni juaj, që funi funit e ka dhe një detyrë shoqërore ose detyrë qytetare, se është televizion i qytetit. Dhe shpresojmë që kjo kumban që bie nga ky emision të dëgjohet nga ata që kanë vesh. Besoj. Unë do ta thoj se tham që do të jemi jashtë politikës, edhe unë do të duket sikur jam jashtë politikës me termë politike. Unë do thosha ky mesazh im është ky: votoni për Nikolin Xhojën. Shumë e bukur. Dhe shumë meditative ky mesazh. Kështu është, është e gjithëti që të votojmë për artin, për identitetin, për edhe për artistët e vërtet, artistët e vërtet. Që për fat keq në përkëmbësinë e demokracisë ashtu dhe në diktaturë. Për fat keq po. Të nderuar miq, është ky momenti i ndarjes. Do të ritakohemi përsëri në emisione të tjera. Mirupafshim.